Andien dhe kitara dhimbje, kur e lëndon koha, kur ikën kënga, me akordin e fundit dhe le refrenin që shpirtin helmon. Këta tingu i vdesin pas meje, a është orkestra e lotëve kjo, apo dashuria s'ka kufi, e për çdo rast do të qaj, vetëm për një akord. Pasi kreva shkollën fillore në gjuhën time, u detyrova të mësoj në gjuhën maqedonase në shkollën e mesme të mjekësisë. Fillova studimet e mjekësisë në Prishtinë, ku veç literaturës profesionale, rallëherë mund të më bijente në dorë diçka tjetër. Pa kryer akoma fakultetin, në ndërkohë fillova të punoj në qendrën medicinale në Gjakov, ku njoftova shumë njerëz. Përveç disa shkrimtarve, nuk njoftova femër që miret me poezi, ose të paktën numroheshin në gishta. Pas ca vitesh, erdha të vazhdoj jetën në Shkup. Rastësisht mbeta këtu. Më tregove se poezit e tua ke filluar t'i shkruash që përpara shumë e shumë vjetësh. Përse nuk i keni botuar në një periudhë kohore kaq të gjatë? Nuk i kam botuar për arsye se në atë kohë nuk kam qenë interesuar për botim, me që poezit e mia janë shkruar vite e vite me radhë. Andaj edhe në atë kohë interesimi im për botim nuk ka qenë, për arsye se me rëndësi ka qenë ajo që e adhuroj poezin, ka qenë me rëndësi ajo që përmes poezis unë kam shprehur shumë djenjat mija, thela, të cilat i kam përjetuar me jetë, dhe me të vërtet nuk më duke interesante as pak të botoj libër. Po, që poezit tuaja janë të ndjera, kjo shifet, ati ka mjaft dhimbje, mjaft mallë, mjaft ëndra. Poezia juaj është e rrjedhshme, është me një rrjedh të qetë, jo me thepa, por mua më bëri diçka për shtypje. Në përgjithësi, poezit janë pa prolog, të drejtë për së drejta. A është dëshira juar për të shprehur kështu ballë për ballë, jo me figura të tepruara që përdoren vazhdimisht nga poetët? Po, edhe nga natyra jam e drejtë për së drejtë, jam mjaft e sinqertë, i çmoj njerëzit e sinqertë, mendoj se sinqeriteti është një virtyt i madh për njerëzit, andaj edhe i çmoj ata poetë të cilët me të vërtet janë të drejtë për së drejtë në poezi. Çka duat të them me këte? Duat të them se
Në asnjë mënyrë nuk duhet të maskuar ndjenjat tona kur i shprehim përmes letrës. Ato janë më origjinale gjithmonë. Ato sido që të vlerësohen nga kritiku, megjithatë janë natyrale. Shprehin ndjenjat e qastit. Nga natyra tash edhe njerë jam e drejtë për së drejtë, jam komunikative, dëshiroj të njoftoj njerëz, i dua njerëzit, i dua të gjitha ata të cilët jetojnë, gjitha krijesat e gjalla dhe mendoj se humaniteti a priori është një virtyt njerëzor të cilin duhet ta kultivojmë, duhet ta çmojmë. Në humanitet nënkuptoj dashurin ndaj njerëzve, e në dashuri nënkuptoj poezinë. Po, poezia juaj del nga shpirti. Del nga shpirti dhe hyn përsëri në shpirt. Edhe Debora, edhe Akulli, edhe Shiu, dhe me të gjitha figurat letrare, dhe më thënë, dalin nga shpirti tënë, kjo është e dukshme. Kini, ini mjaft realiste, e, kini dhe erotizëm në poezi. Nga pak? Nga pak, e jo nga shumë. Me gjitha të, kë kini poezi poemët preferuar? Të flasësh për poezi, do në të thotë shumë qka. Poezia është artë, vetë arti është jetë. Arti është punë e shijes. Pranë verën shëmton, me verbimin e syve plot dritë. Numuron hapat, shpirti tronditet, pa mëshirë. Haron rinin, mendimet të mplakura, monotoni e zërit që heshtë, valët të përplasin në pakthim. Vapa nuk e tret dashurin për ty, o ko e marë. Qudisi nuk të shmendem nga ankthi ëndrave të gjata, nga jeta plot shtrëngata, njerës me maska. Buzëqeshje e shikimet ngjashme, fjalët e veshura. Çdo ditë kërkoj përgjigje, hap tazi në veten time. Unë, a ata në mjerime. Tregime kam shkruar si shumë e re, mirë po nuk është në senzin tim të shkruaj tregime. Është ndoshta pak e çuditshme puna se gjatë jetës shumë pak kam lexuar poezi, kam lexuar më tepër prozë, ndërsa kam shkruar më tepër poezi. Po, ajni e priru nga poezia. Mund ta thoni një poezi? Në këtë atmosferë shiu, kur zbrazen emocionet tona, kam një poezi shumë të mirë për shiun, të cilën e kam shkruar në një moment të veçantë të jetës ime. Eja me shi, para si të ngrys nata, ti eja me shi. Në qjelin e mrollur do t'a gjesh një yll. Eja, ti e gjithë ajo që pata. Eja, nga pritja e dehur dera nuk u mbyll. Eja, në mos me dia, eja me shi. Shumë bukur edhe i pështate ka mamë atmosferës. Ja dje, kam vërre, sepse kam vërre në krimtarin tënde, kemi një revolt ka shi gjinis mashkullore. Këte e kam vërre edhe në bashkë biseduesit e tjera poetesha, dhe ja kam vërre po këtë pyetet. Desha të diskutojmë pak për këtë problem. Mundet me knatësi shumë të madhe, kam revolt, si shumica e femrave tona, të cilat janë të vetëdijshme se pozita e femrës dhe e gruas në shoqërinë tonë nuk është as pak e volitshme. Do t'ju tregojmë pikat shkurtra prej fillimit kur jam marrë me poezi e gjerë tani. Shumë pak kam has në atë kohë dhe në këtë kohë femrat të cilat me seriozitet i përkushtohen poezis dhe femrat të cilat e adhurojnë poezin. Ta shëndoshta nuk është ajo kohë, mirë po. Në rinin e hershme ishte problem për mua ta zbuloj një femër e cila miret me poezi dhe e cila shkruan poezi. Ka qenë shumë problematike kjo punë. Në përgjithësi, mendoj se femra duhet jetë ajo e cila duhet gjithmonë
gati mbroj interesat e vekta në shoqëri. Kryesisht e çmoj lirinë e njerëzve në atë kontekst edhe lirinë e femrës ton. Mendoj se shumë pak çdo kush prej nesh, prej femrave, angazhohet që të pavarësohet. Revolta që të pyeta unë që ndihet në poezit tuaja ka shigjinisë maskullore, sigurisht varet edhe me emancipimin e burit, mendoj unë. Me siguri, mirë po mendoj se... Ne kemi në dorë të emancipohemi, por edhe buri duhet të emancipohet. Me siguri se punë primare me që buri akoma në shoqërinë tonë, në familjen si që lizë shoqërisë, e luan rolin dominant në familje. Kuptohet se nëse nuk kemi bashkëshor burë të emancipuar, nuk do të kemi edhe femër të emancipuar. Ajo është punë me vend. Pra dje, e ke shumë simbolik natën në poezit tuaja. Punon natën në Radio Vat me emisionet e natës dhe vëllimi tuaj poetik titulohet Zoti më do natën. A është nata inspiruese për ju? Është frymëzuese për ju nata? Po, mendoj se për çdo artist nata e ka atë mesazhin e vet. Ajo është ajo e cila gjithmonë na jep porositë tona në krimtari. Punoj në një radiostacion të mrekullueshëm privat, ku me të vërtet kam pas mundësi që përmes valëve, përmes emisioneve të mija kontaktive të natës, të inspirohem shumë qka. Për ndryshe, emisionet e natës në kuadrë të tyre kam një emision ku lexoj kryesisht të lejprat e dëgjuesve dhe ku lexoj poezi. Nuk frikësohem nga nata, që zhvesh njerëzit, bashkon shpirtrat. Demonët vdesin, tragedie e zgjimit, kërkon vetëm armisit të zakonshme të agimit. Këtë e din të gjithë, pos njerëzve me pelerinën e bardhë të ëngjëlit. Fluturoi mbi avlia, në shtretit e ëngjëve të tjerë, afërsi dhe piskam, mrekulliç me nduri, ora numëron jetën që nga gimi deri në mbrëmje. Më shirë son të ujkë, Zoti më donatën. Unë kam zbuluar përmes Radio Vatit shumë talente dhe kam menduar një ditë që të gjitha ato poezi të cilat me të vërtet kanë vlerë artistike, ti përmledhi dhe ti botoj me një libër, libër i cili do të ishte në një farë mënyre si dokumentar. Me autorësi të ndryshme. Po. Dhe do të përfaqësonte edhe një pjesë jetës time, një pjesë të shpirtit tim, me që emisionet e mia të natës kryesisht realizohen me investimin tim, si fizik, ashtu edhe shpirtëror. Ide shumë e mirë. Ndoshta do të kishim shumë gjatë për të folur, edhe unë e dua shumë poezin, këtë po ta them si fund, bashkë do shihemi përsëri si poetesh të flas, nuk besoj që do presësh edhe 20 vjetë që të botosh vëllimin tjetër me poezi, edhe sigurisht që do jetë edhe me i përsosur. Faleminderit. Zejnure Saliu është nga Kumanova. Profesioni saj është sociologe.
Megjithatë, ajo dëshiron dhe do shumë poezinë. Kështu ajo ka nxjerr librin e saj të parë, Mykja e Mollëve. Çfarë personifikon në titulli i librit, Mykja e Mollëve? Pak është e çuditshme pse e kam zgjedhur këtë titull dhe shumicën e iriton kjo pyetje, po se çka do të thotë Mykja e Mollëve? Edhe pse të shumë autor, edhe më të vjetër, edhe më të rinj, shembull kur titullohet libri apo i pari, i dytë, i tretë, cili do të jetë më radh, është pak problem. Meqenëse me titullin e librit e tërheq vëmendjen e lexuesit, gjeneratave të ndryshme etje. Unë mundova ta titulloj Mykja e Mollëve nga një poezi që kam me të njëjtin titull. Dhe nëse kisha përdorur një termin tjetër, shembull, nëse kisha përdorur kalbja e mollëve, atëherë ajo veç është e qartë se nëse është e kalbur nuk ka asgjë apo dhe nuk të tërheq asnjë bukuri joshëse e kalbjes së mollës. E kalbura duket, mykja s'duket. Ndërsa e mykura nuk duket, të mashtron. Çka do të thotë se vetë jeta në një mënyrë është iluzion, është mashtrim, apo dhe duke tentuar dhe duke menduar se është e mirë, e bukur, ndonjë kahje e jetës, ti tenton që ta zbulosh, apo dhe ndonjëherë has edhe në ndonjë mollë të mykur, apo dhe ose në ndonjë rast të kalbur, e në këtë rast në mollë të mykur. Dhe bukuria e saj të tërheq, mirë po kur e pret që ta hash apo ta kafshosh, atëherë shef veç se nuk paska pas një gjë me vlerë që të ka tërheq. E shpresoj se nuk do të jetë e njëjta gjë edhe me librin tim, me që ka disa fjalë që duhet të lexohen, apo? Po, sigurisht. Tema familjare zë një vend të rëndësishëm në krijimtarinë tuaj. Natyrisht aty juve keni derdhur mjaft ngrohtësi edhe kjo është e logjikshme. Bile dhe librin e keni filluar me fjalën baba. Baba, dritën madhurove, mallin kam në gji. Autorja. Po, Merit, unë ndërkohë jam shumë e falënderuar dhe shumë e lumtur që kam pas rastin të lindi me një familje mesatarisht të pasur, sa që të ketë mundësi të më shkolloj. Dhe në tërkohë mu asnjëherë nuk më është ndaluar e drejta që jemi barabart me vëllahun tim, po edhe me tjetrin vëlla. Që në thotë se nuk është bë ai dallimi mashkull-femër, si në çdo familje gatise, në çdo familje shqiptare. Kështu që unë tepër jam e falemderuar nga i aspekt, mendoj, prinderve të mi që më kanë dhënë të drejtën, edhe pse se cili njëri e posedon të drejtën e vetë dhe lirinë e vetë, mirë po prapë më varet nga prindja, po, dhe unë jam tepër e lumtur që më kanë dhënë të drejtën që edhe unë të marrë rrugën e fakultetit e shkollimit e tjere dhe të ndjej vetën time të barabartë me vëllau, me një shoqe, me një tjetër e tjerë. Më dorët pak a shumë të pyetja që desha të bëj pak më poshtë. Ndihet një revolt karshi gjinisë maskullore? Në disa poezi. Me siguri. Dhe shumë gjëra që nuk arrishim në jetën e përditshme, në reale, ta shpreh apo revoltin tim apo rebelizmin që ndjej në thellësi të shpirtit nga shumë gjëra që më brengosin, un kam tentuar që ta shpreh në libër, më thonë në poezi. Edhe kështu që në shumë vende është e cekur një gjë e tillë, shembull që nuk dua të bëj as revolucion as evolucion, se për një gjë e tillë vetëm si individ apo si person nuk jam e përgatitur, po më gëzon fakti që kam dhe shoqe të tjera që kanë mendimin e njëjtë si unë apo që ndajnë mendimin. Dhe me çdo kusht tentoj që femra jonë shqiptare që jeton në Maqedoni nuk që në çdo kusht mendoj që të shkoj përpara, të ecë përpara. Neve na duhet kohë, neve na duhet shans, vite na duhen të kemi përpara që të arrijmë një femër shqiptare që jeton në Shqipëri apo në Amerikë apo në diasporë më gjerë, etj. Pak më parë dhe shta ta plotsoj librin, ja kam kushtuar me qëllim babit tim, me që nuk arriti ndërkohë mbull ta shoh dritën e librit edhe që doli në tri. O, jeta ka logjikën e vetë të pa më shirëshme. Dhe normal, ka logjikën e vetë të pa më shirëshme dhe vdekjes asnjëherë nuk mund t'i thoj një stop. Mund të më lexoni një poezi? Nuk di ç'kishit diçka për nusen, për pajën, për nuk dua pajën, dua shkollën, diçka të tillë më duket. Po. Kjo poezi titullohet Paja e Nuseris. Gjyshja më lanë në tradit, shamin e bardh, pajtë të nusëris. E shkreta, nuk diti për lapsin e fletoren, as vjershat e naimit.
përjetoi mjerimin, nuk ishte lypse, as për atë që i takonte. I dashuroi të gjithë, zemra e saj nuk përjetoi tiktaket e takimit të parë. Mbes e saj, vajtën u sërisë do të ketë librin dhe shamin e parë. Shumë bukur, Zenure, unë me gjithë zemër të uroj që ti të ecësh në krimtarin tënde, pasi ky është një fillim, nuk bëhet fjalë për sos mëri. Faleminderit. Lindita Azizi jeton në Ohër, shkollën fillore e kreu në qytetin e lindjes, e më pas vazhdon studimet në Prishtinë. Me poezi ka filluar të merret qysh fëmijë. Ka punuar si redaktore në revistën Pyka që dilte në Strug. Tani punon si korespondente nga Ohri në redaksinë e emisioneve në gjuhën shqipe. Statui që merr frymë është libri i saj i parë. Megjithëse erre në moshë dhe në art, poezia e saj shquhet për thellësi mendimi e ngarkesë emocionale. Nëpërmjet vargut të saj dalin në pah shqetësimet e moshës, zëvend gjithashtu tema politike, sociale, familjare e të tjera. Pena e kësaj poeteshe të re premton për të ardhmen. Lindita, në poezinë tuaj përpiqeni të jepni mendim filozofik për jetën. Bile juve e filloni me vargjet. Jeta është e bukur, megjithatë njerëzit e bëjnë të tillë që jetën ta urrejnë nga arsyeja e mos arsyes me plot arsye. Unë desha mendimin tënd në përgjithësi për nocionin jetë apo për jetën. Jetën. Ndështë e kanë thënë edhe të tjerë këtë, se jeta është teatër me aktor dhe spektator. Pastaj, ato që të ku në liber se jeta është e bukur. Vërtet është e bukur. Ndështë unë e dua pak më tepër se të gjithë. Me që tha të, njerëzit e bëjnë të atil që disa ere dhe ta urejnë. Përpiqen të japë një sqarim se edhe ato që e bëjnë jetën që tjetër kush ta urejë, ndoshta edhe kanë të drejtë. Pse jo, ato e kanë ushqim shpirtëror. Po bëjnë jetën e keqe, e kanë ushqim shpirtëror. E kanë ushqim, kanë të drejtë, pasi edhe ato meritojnë të jetojnë. A jeni shumë e apasionuar mbas poezis? Shumë. Mund të them se ajo është edhe jeta ime. Nuk jeton dot pa ta. Jo. Po mendimi tuaj në poezi është i pjekur për moshën që keni, është i thellë. Megjithatë vua po bëj përshtypje melankolia edhe një lloj pesimizmi që ndihet. Do të thoja se pesimizmi është pjesë e pandare çdo njeriu. Këtë mund ta vëreni edhe te titulli i librit, Statui që merr frymë. Vërtet disa herë më duket vetja statui para problemeve, mallit që kam për vendin, për njerëzit që do të ndryshoj as situatën, as botën vetë. Unë marr frymë. Megjithatë, herë më duket vetja statui. E pa fuqishme ka që problemeve dhe fenomeneve të ndryshme. Në të mbet është një statuj me gjithë se je që një njërzore. Po. Edhe me gjatë. Me gjithë ato unë ecë. Po. Ecë. Më treguat e një biset që bëm bashkë pak më parë që ili nga të parat që shkolloheni në rrethin tuaj të shqiptarve atë në Ohër. Po. Jam i takoj një gjenerate e cila ka sakrifikuar shumë. Pasi për shkollimin ton ka qenë pak më vështirë. Duhet është dashur të shkojsh nga Ohri në Prishtinë. Kështu që edhe kushtet materiale, edhe largësia, edhe një farë fanatizmi do të thoja, që është prezente edhe sot e kësaj dite në anët tona, ka penguar shumë shkollimin e shumë femrave. Unë kam shoqe, me gjitha të gjitha i kemi pas problemet e njëta. Gati të njëta. Mbi e tua. Do t'ik pa gjurmë, atje ku ti nuk mund të marrish. Kështjela e shpirtit nuk është prej kashte. Do të mbyll dy ere dritare,
të mos dëgjoj hapa të humbur. Terri do ta bëj shok, heshtjen, gjuhë. Çdo të bëj tjetër, nuk e di. Unin tim do ta vras. Qoftë edhe mbas shpine. Me gënjeshtrat e jetës nuk kthehem kurrë më. Kam përpara poezin Buzqeshje e vjedhur. Rruga e lodhve hije të rënd lan fytyrën tënde. Sofra e ëndrave nuk ta ktheu buzqeshjen. Tash me madh na tregon për bukën e misrit dhe djathin e fort. A mund të më identifikosh pak të poezit, lutem? Mua më kalon brez. E shoh se aludohet diku, ama ti ndoshta më mirë di. Kjo poezi i dedikohet babait tim. Ndoshta është njeriu që e dua më tepër se të gjithë, i cili kur nuk e ndroi rrugën e gurbetit. Megjithatë, ju bë gun mbi shpinë. Dhe atë për ne. Ndihet ajo zbrastia, hapësira që mbetet ndaj prindit dhe fëmis, kur fëmia rritet thuaj se pa baba. Le të ishte kjo edhe një apel për të gjithë baballarët që janë në gurbet, se fëmijët pospareve që ofron gurbeti, më së shumti kanë nevojë për dashuri. Jeta është e shkurtër dhe pa dashuri nuk kalon. Pra juve me poezinë tuaj plotësoni vetveten. Kush shkruan, u shprehe, ka një mangësi dhe me anë të penës kërkojë të plotësoj vetveten. Më mirë do të kisha thënë se çdo kush ka diçka që s'ka, ose ka dikën që nuk e ka. Nga ana tjetër, nëse e shohim, çdo kush në vete është pak poet. Megjithatë, mvaret, ndoshta s'ka guxim ta shprehe. Pasi poezia mbi të gjitha kërkon mirëkuptim, kërkon respekt, që rrugëve tona sot pak si rralli takojmë. E tani për fund, çka do të thashë? Për fund, desha të lexoj një poezi, ndoshta më të dashurën që kam. As mes, as fund. Sa herë ta trazova frymarrjen, burimin e dy lumejve të dhimbjes, fryma ime e jetës. Sa fije floku ti zbardha, ballin me rrudha ta stolisa, dielli im që lind për të mos perënduar. Çperëndi ta fala të fuqi, më të fortë se vetë emrin, dashuria ime që s'ka as mes, as fund. Rrugve pa rrugdalje, vetëm unë dhe unë. Çdo ditë, çdo orë po vdes, dhe së paku e njoha të vdekje, së cilës më duhet pa tjetër t'i nënshtrojmë. Që më mbetet kërkoj prej teje? Vetëm një qast. Më falë atë që kur se njoha, atë që gjithë jetën e kërkova, dhe pastaj shko, harro se kam ekzistuar. Thank you.